Apo jo, mër burr, se janë çuna tamam që bëjnë vepra. Ja, Skëndej. E, mos mi shani këto të e, o vlla, mos mi shani këto të live-it, se për këto të live-it ti shirop në pillun, mos mi shani këto. Qiro, qiro, qiro. Po mos mi shaj këto, o karë, se këto i du shumë, se ju qiva rop në pillë, rini mirë, mos mi shani këto. Shi, dil me ftyrë, thot Robqiri. Dil me ftyrë, thot. Po ja me ftyrë, o të shifsha familjen pill. Po prit, mos shaj, mos shaj, po visa sak, prit, mos shaj. Okej, hajde. Një sekond, që sham për rob të live-i ti. Po të flas seriozisht tani. Kote më kota, nuk të vi rob të live-i që të shajnë ty. Jo, asnjë s'më shan. Mos i shi, unë të ndjek, po thoj se natë për natë live. O vlla, më shan një 3, 4, 5 robqima si puna ati shokut të atjerë, nuk më shan njëri mu. Po dhe motrën unë. Ja, shefi se rri atje, nge, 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 nge. Pse nuk shan ti? Ja, pse nuk shan ti? Ti je çun i mirë. Kem lushe, ta tashi mo. Nuk i shaj. Se i ke si peshqir kur njëke nga mrapa, ha tashi makinën, shko rregulloj e makinën, shko. Ha, fanzi im, ta qifsha familjen pill. Mos shaj ma, bur. Mos shaj, mos shaj ma, prit. Mos shaj ma, bur. Mos shaj. Mos shaj ma, bur. Mos shaj. Smurit makinë se. Smurit makinë se. Ai ka i qiva mo, inshallah s'ka pa ato spitali, se marrin direkt për spital. Ngret ambulanca. Iu, ku je, se erdha? Ti si qanë kështu me ftyrë, pse si dole atine? Kujtër? Profesionale ti mi dole atine me ftyrë, apo po ike si me makinë me shpejtësi? Ai pesa, Nga mrapa. ai pesa i shpejti isha, ka pill motre që më kap në mrapa. Ta ban benzin, ta ban benzin gropa gropa. Po s'kam benz, o kar. O Grec, Ha. Prite Grec, bëj në video ndë ja, bur. Po, Po na patën, po na O Grec, a ka? Mos bëj foto në gjë. Ai që Gresa si ka No, gju. Më të live o si po në të fytyra. Jo. Për zot, sa vjeç je? Ore, buku, ba si TikTok, Luisa. Greca. Nuk e njoh. Sa vjeç je? Ti je pa pa. Sa vjeç je? Jo, ti je live, po na zë fytyrën, kesh fare. Për zotin, 4000 veta kam. Ua, Sa vjeç je? ai kjo është mirë. Ciao, ciao. E, o Maril të rëpshim. O, ma futi, më kapi screenshot pilli, sa. A më kapi screen, ma fute, bravo. Qysh ky kari u laka me dush hap ky rrota karit. Me kështu me kamer hap, se thash me dush hap, se i qiva motrën. Ua, do në live. Nuk, Ba, sa të bukura që keni më? A jetoni në Itali? I më vlla, gjithë të gocat e bukura, gjithë të mira të ikin në jashtë. Na ka ngel këto të shkretë këtu, këto që digjen nga dielli, që bën cop cop. Ju të bukurat në Itali. Sa vjeç je? 70. Po ti tjetra? E unë. Po ajo tjetra? A je shqiptar? Me që sa vërtet. Po Greca! Ua, sa e bukur që je. Sa vjeç je, drejsh? 20! Edhe 100. Mos na bëj kështu në i foto në i gjë, më na hidh në TikTok. Jo, po Zoti, s'ka si gjë, jam vetëm unë. Ah, se mos na nxjerrë në TikTok, se më hedh. Ç'a je duke bë? Që isha? Po ç'le ti këtu? Sa, sa e bukur qenë ke më i dreq. Faleminderit, faleminderit. Po ç'le ti këtu? Për zotin, do hyja live në TikTok, po përtoja, thash haj herë buk, se porosita për të ngrënë se s'kam shumë që u zgjova, piva i kafe, thash haj buk ere dhe të rriçi këtu të shoh ç'a bëhet. Sa kalova, sa hyra në fakt, kalova i shumë dole ti, thash. Ku jeton ti në Itali? Po ç'a bën? Po në Itali. Pse 20 vjeç je me vërtet? 20 vjeç jam. Po Tash e kaq jam çon. mos me të bëj qefin kot, je goca më e bukur që kam pa këtu. Faleminderit. A je lidhur e martume, e dashurume? Jo, jo, ç'a pa këtu me kisha qenë, si isha hyrë këtu. Pse a ke hyrë për të gjetë burr? Jo. jo, ç'a bëni? A më kishe Jo, ma- Nuk kishe plot. A më kishe marrë për burr mu? A për nuse. Pse jo? Ti je shumë i mirë edhe s'ma. Për zotin, ja, për zotin jam i mirë këtu, unë nuk jam si në TikTok, mos më shif atje kur hyj live që s'di ç'a flas kot në kot. Po kështu në privat jam shumë i mirë. Ti më shkrim mu për zotin. Me Ti vër- mu shkrim. Pse jam ndjek kur jam kështu në live në për TikTok? Po, si dje, kam, kam pa të vitin që ke hedhë, që ke thonë, ti që no, ti që A ke vlla motër a qa? Kam një vlla, më të madh. A ke kohë që jeton në Itali? Po, po, kam diku të 10 vite, kështu. Qa thua re? Po, A vjen në herë në Shqipëri? po, po, vim vim. Ku jeton kur vjen në Shqipëri? Në Tiranë. Pse nga Tirana je? Po, Kush lagje? do më thënë, Tiranë, Vlorë, se mami kam nga Vlora, babi në Tiranë. Te kush lagje në Tiranë rri? Ta ty të spital, ta ty të spitali amerikan. Janë tre. Apo të ato palacet. Janë. Aspetta, kush është nga ato? Kam një vit e gjysmë në Shqipëri. A, a do vish këtë verë? Po, këtë verë po. Do marrësh kozakën telefon. E, karin pjell, unë menova se je gocë e mirë, ti dashke me taku kozakun, Jo, shije. jo. Unë gocë e mirë jam, po e kam fjalën kështu që tallë është e që futesh live me këto. Moj ti, a do me njoft mu tash apo do me njoft të Pys. Nëse do me më taku si çun me më njoft, më tako. Nëse do, keqe. Po, po. Har, pse veç me i çun ke shku gjithë jetën tate? Po, pse? Qa thua, 20 vjeç. Atëherë, unë jam mbledh moshën 17 e gjysë gati për të bërë 18. Më kam pas të prindrit kështu, e kam pas drejt, kupton? Po. Kjo ka qenë problemi, nuk është. Po mirë tash se i gocë që do me u lidh nuk pyet për prindër e kështu se del nga dritarja si Çikita në Kosovë. Në dy të natës nga dritarja shkon takon mua edhe ikën. Për zotin. O zot. Po e marrin është. Po unë qa hyra këtu dhe po ngjoj ca çuni që po thoshin të hy live me Grecën, live me Grecën, s'të merresh, Greca live. Na e që menojnë se do hyja unë live pra se mos kanë qenë ato dy që dola para teje. Po ti je live tani? Tashi po, po, po. Po, ke 4200 veta duke të pa.